Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glau Konjufca, njoftoi se institucionet e sigurisë të vendit kanë informacione të sakta se një grup prej qindra personash në Serbi po përgatiten për një sulm potencial në Kosovë. Ai tha se institucionet e Kosovës janë në gatishmëri të plotë për të përballur çdo provokim ose sulm të mundshëm nga Serbia, duke koordinuar veprimet me agjencitë ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjithashtu shprehu shqetësimin e tij në lidhje me trajnimet e vazhdueshme në Serbi të Milan Radojičit, i cili mori përgjegjësinë për sulmin armatosur në veri të Kosovës në shtatorin e kaluar. Sulmi 24 shtator në Banjsk rezultoi në vdekjen e policisë të Kosovës Afrim Bunjaku dhe tre sulmuesve serb, ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje për rikthimin e Kosovës dhe Serbisë në bisedime. Takimi i fundit Albin Kurtit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić nuk u realizua për shkak të kushteve të paraqitura nga Kurti, përfshirë dorëzimin e Radojičit përpara drejtësisë. I dërguari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak sërish ka folur për takimin e fundit të kryeministrit Albin Kurti me presidentin Aleksandar Vučić në Bruxelles. Në një shkrim në platformën sociale Facebook, Lajçak tha se në atë takim nuk ka pasur ndonjë përparim në zbatimin e marrëveshjes. Sipas tij, diskutimi ishte i rëndë dhe shumë sfidues, sikur më parë. Javën e kaluar HRVP Borrell dhe unë pritëm presidentin Vučić dhe kryeministrin Kurti në Bruxelles për një tjetër takim të dialogut Prishtinë-Beograd. Fatkeqësisht nuk kemi parë ndonjë përparim në zbatimin e marrëveshjes për rrugën e normalizimit. Diskutimet ishin sfiduese sikur më parë, shkroi Lajçak. Megjithatë, thekson se puna vazhdon, pasi të martën do të ketë takim me kryenegociatorët e të dyja vendeve për të përpunuar hapat konkret për zbllokimin e zbatimit të marrëveshjes. Java ime përfundoi në Dubrovnik në forumin vjetor të Dubrovnikut, që mbledh së bashku politikë dhe vendimarrës nga Ballkani Perëndimor dhe më gjerë. Kjo ngjarje është gjithmonë një tregues i mirë se ku jemi përpara pushimeve politike të verës. Këtë vit fokusi ishte në sfidat globale, zgjedhjet dhe zhvillimet e ardhshme. Por diskutuam gjithashtu të ardhmen e Ballkanit Perëndimor si pjesë e BE-s, shkroi Lajçak. Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë të hënën se njëja ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të ishte rrjedh logjike e procesit të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet tyre, ndonëse qëllimi i dialogut të lehtësuar nga Brukseli nuk përfshin njohjen. Kjo çështje nuk trajtohet në kuadrin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, tha zoti Stano. Ai bëri këto komente një ditë para takimit të radhës ndërmjet kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Javën e kaluar kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dështuan të shënojnë përparim në bisedimet e normalizimit dhe një takim trepalësh i planifikuar me ndërmjetësimin e shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell. Nuk u zhvillua për shkak të refuzimit të Kosovës për të marrë pjesë. Agjenda takimit të nesër përcaktohet natyrisht nga urgjenca më e madhe, që është fillimi i zbatimit të marrëveshjes mbi rrugën për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Tha zoti Stano, janë bërë më shumë se një vit që kur Kosova dhe Serbia arritën marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve në Bruksel dhe në Ohër, por zbatimi i saj ende nuk ka nisur. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka marrë vendimin që dita e mërkurë trekorrik 2024 të shpallet ditë zi shtetërore me rastin e vdekjes së shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare. Zia shtetërore do të jetë gjatë ditës së mërkurë, ditën kur edhe do të varrosit Ismail Kadare. Ndërkaq, zyra për media e presidencës njofton se protokolli i shtetit ngarkohet që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi. Presidentja Osmani në qershor të vitit të kaluar kishte dekoruar shkrimtarin Ismail Kadare me urdhërin Hasan Prishtina, ndër urdhrat më të lartë të cilën e jep Republika e Kosovës për personalitetet më të shquara të kombit. Ndërsa, në gusht, presidentja shpalli dekretin më të cilin shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare i është dhënë shtetësia Republikës së Kosovës. Akademia Shkencave dhe Arteve e Kosovës dhe Akademia Shkencave Shqipërisë kanë organizuar konferencën shkencore Zhvillimi i Konstitucionalizmit Shqiptar 1912-2024. Muarem Shabani, i cili lexoi kushtetutën të dy korrikut, theksoi se kuvendi i atëhershëm u mbajt në kushtet e jashtëzakonshme e në rrethimin e shërbimeve sekrete serbe. Gjendja në Kosovë në ato vite ishte tepër e rëndë. Me 23 mars 1989, në mënyrë të dhunshme, ishte sulmuar ja autonomi, prandaj dhe ky kuvend që u mbajt më vonë u mbajt në kushtet e jashtëzakonshme, në rrethimin e forcave serbe dhe shërbimeve sekrete. U paraprin shumë ngjarjeve të rënda, burgosjeve të intelektualëve, vrasje,
kthime shumë ushtarëve në arkivole, helmime. Masovikët e shkollave të mesme, tha ai, në këtë konferencë shkencore, a i shtoj si deklarata kushtetuese ishte piknisje për kushtetutën, për referendumin, për artimi dhe miratimi në kushtetutës e Kosovës në 7 tor, 1990, foli Ismet Saliu, i cili tha se gjatë muajt korik e gusht, kanë punuar në artimi në këti akti. Qëllimi kryesor i Serbisë ishte suspendimi autonomisë e Kosovës. Suspendimi autonomisë nxiti demonstrata në mbar Kosovën, theksoi ai.